Të dhëtosh me tren në Shqipëri ka vite që nuk është as luks dhe as kënajsi. Përveç linjës Tiran-Durrës, trenat e tjerë ofrojnë kushte të mirueshme, ndërkohë që shpejtësia e lokomotivave shpesher nuk i kalon të 60 apo 70 km në orë. Ata u tharë që preferojnë linjat e kurudhore, e shohin si zgjidhje të detyruar dhe e bëjnë për shkak të çmimit të ulët të biletës. Po të shkosh për shembull në Lezhë, më i fëgon do shumë para, do 4000 lekë. Kurse me trenu shkoj 1200 lekë. Ma e lirë dhe më përpara është siguria. Jemi sigurt me trenë, se sa me makinat e tjera. Po, mizeri fare. Ky tren që shikoj unë sot, më duket sikur po e shoh në Hindi, ose andej në Iraku, në ato, se sa... Që është kjo tren ka që shkatëruar? Drejtuesit e Kurudhës thonë se shkak për amortizimin e shërbimit e kurudhor është mungesa investimeve. E Kurudhës shqiptare për herë parë mas 60 dhe sa vjetësh, që eksistencët saj, kalon një sistem të ri organizimi, pra ne ndajmë në njësi biznesin në vete transportin e pasagjerit, ndajmë në njësi në vete biznesin e transportin e malit, ne prap nuk entuziasmomi nga punë e dhe të njëshme, kuptohet që edhe masat për vitin arshëm janë mjaft optimiste, në drejtim të rritjes së përmirësimit të kushteve të lëvizjes trenave në rregullën shqiptare. Sipas statistikave zyrtare, numri i udhëtarëve në linjat e kurudhore vetëm për një vit arrin në 1.2 milion. Ashtu si gjithë sektorët e tjerë edhe hekurudhat, pritet të nënshtrojnë procesit të privatizimit, gjë që shihet si një mundësi për përmirësimin e shërbimit.